Unë po i drejtohem kolegu, gjithashtu kam rritur edhe i ftuari. Dhe është Ledio Bravo, antari i këshillit ankesave në Komision Qendror të Zgjedhjeve. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se vini. Nëse të gjithë po ankohen për orët e gjata të pagjumësisë në procesin e numërimit, orët e gjata të pagjumësisë juve duhet të fillojnë tani, kam përshtypjen. Nga denoncimet që ka pasur, normalisht pritet që të ketë një lumë ankesash në drejtim KQZ-s në lidhje me kuti votimi për cilat ka pretendime. Pretendimet kanë qenë më të shumtat nga numri më i madh i fletëve të gjendura kuti, nga numri votuesve, problemet mënda me pavishmëritë e votave, me sistemin, me identifikimin biometrik. Pra, ka shumë rastet paktën që unë i kam marrë vesh, që ka problematika në qëndrën ndryshme të votimi. Dhe të gjitha këto mund t'jenë objekt ankimesh në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve, dhe pa tjetër që do ketë vendimarrje rast pas rasti. Tani, përveç anomalive që janë bërë klasike në zgjedhjet e fundit që i kemi organizuar, si që janë këto që për shembull dalin më tepër votuesit, fletë votimi e gjërat së natyre, është një dukuri e re, e cila në fakt, në ABC-n e mëngjesit, ne e kishim parashiku. Që është një shtim i frikshëm i numrave të fletëve të pavlefshme. Deri tani janë mbi 70.000 të tilla. Por nuk është çudi që deri në fund të kapim një shifër që mund të jetë shqetësuese. Në 70.000 fletë janë 3-4 mandate, nuk është se është 1-2, domethënë. Dhe po të bëjmë diferencën me vitin 2017, ishin vetëm 32.000 fletë pavlefshme. Dhe këto 70.000 fletë mendohet të jenë shtuar në mënyrë magjike për të ashtequajtur në listat hapura. Dhe zgjedhja e fundit që bëri qeveria që njerëzit mos votonin me emër, po të votonin me numra. Por mbi gjitha, shumë nuk kanë ditë se si me votu. Kjo është shumë e vërtetë. Unë kam parë dhe denoncime ditë të fundit me që denoncojnë numërusit cilët mënyrë qëllimshme nxjerrin votat pavlefshme. Nuk e besoj këtë. Pra, pavarësisht se kam parë dhe video dhe një nga videot që qarkulloi dhe rrjet dukej që po bësh në shënime në fletë votimi, por nuk e shoh këtë si problemin kryesor në pavlefshmërinë e votave. Pse? Sepse në numërim çdo gjë është vëzhguar, pra çdo subjekt zgjedhor ka vëzhgues, pra ata që nuk kanë numërues kanë vëzhgues. Po ashtu ajo monitorohet, procesi monitorohet me kamera gjatë gjithë kohës. Pra kushdo nga numëruesit që do të rrezikonte të bënte shënime në fletë të votimit, ka përveç sanksioneve administrative, rrezikon dhe dënimi në burgim nga 4 deri në 7 vite burg. Dhe nuk besoj se ka numërues tillë që do të merrni në rrezikun për të nxjerrë votat pavlefshme në mënyrë masive dhe të përfundonin në hetim për procedim penal në lidhje me këtë çështje. Kështu që unë mbetem asaj të parës, si problemi kryesor ka të bëjë me fletë në votimin. Fleta votimit ne të gjithë dimë që u miratua relativisht vonë, pati debat në lidhje me faktin që ose duhet ishte me emra apo me numra. Dhe kjo tregoi që fleta me numra dështoi. Për mendimin tim, fleta me numra, unë kam qenë mendim pakice edhe kur është miratuar në Komision në Ankimeve që u ndryshua vendimi komisionerit, duhet vendos që të përdore një fletë me numra. Problemi me numrat është që ne kemi numra subjektesh nga njëshi deri të 12 ose 13 në këto zgjedhje ku kishte kandidat pavarur, dhe pashu kemi kandidat nga njëshi deri të 13. E gjitha kjo në momentin që kandidatët bënin fushat që të regonin numrin e subjektit dhe numrin e tyre, sillte paqartësi të votuesit, dhe shumica e fletëve të pavlefshme kanë pikërisht këtë element, që votohet numri subjektit dhe numër subjektit po tjetër, me idenë se po votohet kandidati. Dhe kjo ka sjellë të problematikë. Ledio, ne këtë gjë e kemi bërë duke folur, mos gaboj, me Adrin Urellarin për para 2 javësh, 3 javësh, se mbaj mend. Pikërisht këtë po thonim, dhe ai solli eksperiencën e Kosovës, ku tha në zgjedhjet e para që ne kemi organizuar kështu, numri i fletëve të pavlefshme është rritur në mënyrë të frikshme. Dhe kjo ndodhi në Shqipëri. Nuk ishte e vështirë për të parashikuar. Ajo që ne nuk e kemi bërë, është në Kosovë t'i kisha më tepër se një alternativë, dhe e ke akoma më tepër se një alternativë, ndërsa këtu kemi një tek pull.
dhe ndërkohë ka njerëz që duan të thyejnë Hersin. Domethënë është një anomali e cila është e pashpjegueshme në ligj, por që u vendos nga gjykata. Pra, reforma në drejtësi po jep fryte në këtë rast. Përveç kësaj anomalisë që në Kosovë ka më shumë se një zgjedhje, është anomalia tjetër shtesë në Shqipëri, që nëse në Kosovë numri i partive fillon nga 111 envim dhe kandidatët janë nga 1 deri tek 110, pra që mos ketë numra të njëjtë mes kandidatëve dhe subjekteve. Pra thua janë partia 112 dhe kandidati 7. Kurse tukë ne mund të ishte edhe rasti janë partia 7, kandidati 8 dhe kjo sillte një amulli totale. Pra këtu duhet shtuar dhe kjo, përveç se është vetëm një alternativë. Dhe tjetra është, këto janë votat pavlefshme ligjërisht, por ne nuk kemi për të zbuluar dot se sa është vullneti i vësuar i votuesit në përzgjedhjen që ka bërë, sepse mund të ketë zgjedhur një kandidat që është i ndryshëm nga ai që ai ka pasur për qëllim. Partia politike ka qenë identifikueshme, ndërkohë kandidati me numra mund të jetë i vësuar vullneti sepse ka pasur idenë se po votonte një kandidat tjetër dhe ka votuar një tjetër brenda subjekt zgjedhor. Kjo nuk është votë pavlefshme, por më e vërteta është që në shumë raste mund të mos përfaqësoj vullnetin e votuesit. Dhe gjitha kjo sjell shtrëmbrim të vullnetit sovranit në parlamentin e ardhshëm. Pra, e gjithë kjo çfarë ndodhi me fletë në votimit, ka shumë problematika, besoj përveç pavlefshmërisë fletëve që do dalin në fund procesit që është e thjeshtë, po te do shihet dhe nga votat që kanë marrë kandidatët. Atëherë, nëse do të bëjmë një ligj, një analizë për atë çka ka ndodhur, duhet të shohim në radh parë se si u shkel marrëveshja 5-qeshorit. Dhe gjithë kjo histori fillon me shkeljen e marrëveshjes 5-qeshorit, dhe këtu duhet bëjmë një përshëndetje të madhe për ata të cilët ishin dashnorë të listave të hapura, sepse pikërisht ata që ishin dashnorë të listave të hapura në deri tani kanë marrë nga 0.64%, dhe më thënë gjithë Shqiprin të marrë 8603 vota, dhe vazhdojnë me 0.51%, për shumë, një parti tjetë, dhe më thënë. Kjo tregon që listat e hapura sërish u përdorën nga klika në mënyrë që të ktheheshin favorën e tyre. Sërish mund të kthehemi diskutimit, ndryshimi i ligjit elektoral në favor të listave të hapura, pra Demokracia Shpërtheu dhe Rudina Ajdari ka bërë namin duke marrë vota, është çoi ujë vetëm tek qeveria dhe çfarë po ndodh sot edhe nga listat e hapura, 100% e sigurt, parlamenti në listën e qeverisë do ketë prapë bandit. Dhe në aktor politik të së ardhmes Shqipërisë do jenë prapë banditët. Pra, listat e hapura nuk i ndaluan banditët. Dhe kur ne thonim këtë gjë, që e njëta gjë ka ndodhur dhe në Kosovë, na përqeshnin. Nëse sot do të kishim marrëveshjen e 5-qeshorit të plot fuqishme, pra, të bëshin zgjedhjet ashtu siç u ra dakord në sytë ambasadës amerikane, të ambasadores, sekretarit shtetit, ku palët u morën vesh, ku koalicionet do ishin me i formim tjetër, ku kryetarët e partive nuk kishim se të ishin në listën e partisë X apo Y, sot mund të kishim një konfigurim tjetër. Patjetër që mund të kishim një konfigurim tjetër dhe rezultati i ngushtë pikërisht të tregon. Po të shohim qarqe të ndryshme, LSI-ja ka marrë një numër të konsiderueshëm votash, por nuk prodhon dot mandat. Nuk prodhon dot mandat, madje dëmton punë. Për shembull, mjafton të shohim Gjiro Kastrën, ka marrë gati 13% votave, nuk prodhon dot mandat, me një manovër të thjeshtë, nuk u lejuan votuesit e Vangel Tavos të hynë në Shqipëri, u mbyll kjo histori dhe merr mandatin e Vangel Tavos Bledi Çuçi dhe kështu del rezultati 3-1. Dhe në fund fare thellohet mandati i qeverisë dhe nesër pas nesër këta do dalin edhe si revanshistë, do thotë ja fituam, ju shtypëm, ju vram, ju preme, kështu me radhë. Pra, e nisim nga marrëveshja e 5-qeshorit, mënyra se si u ndryshua kushtetutën në mënyrë të njanshme, fakti që koalicionet, mënyra e formimit koalicioneve ndryshoi, sjellin dhe reflektim. Pra, një rezultat i ngushtë është pikërisht ajo që parashikoi që do ndihmonte partin që do ishte jo në koalicion. Ka dalë rezultati aq sa ti duaj dhe të mendosh që partit, sepse Edi Rama tha, okej, unë mora vesh me opozitën jashtë parlamentare, po tani do merren vesh edhe me opozitën parlamentare, e cila ka drejt garoj, si dëshiron ajo, e tjera. Këto parti parlamentare
të arsyqyetura parlamentare kanë marrë për shembull 0.3%. Janë këto partitë që donin që kryetari të kandidonte në deri në 4 qarqe. Po pra, 0.3% 4050 vota. Që më thënë, që të themun tani? Ose kanë për shembull 0.24%, 3224 vota. Do të thonë janë ca çuditëra. Keli, ky është një tregus shumë i qartë që kur ke mekanizmin e ndryshimit të kushtetutës, mekanizmin e ndryshimit të ligjeve në mënyrë të njëanshme ose kodit zgjedhor, me anë të formulës zgjedhore, me anë të sistemit patronazhimit që gjatë gjithë kohës di se sa shqiptar janë brenda Shqipërisë, sa shqiptar janë jashtë Shqipërisë, sa ke në administratë publike e tjera e tjera, gjitha këto të ndihmojnë që të bësh prologaritje të sakta dhe të parashikosh edhe në rastin e daljes masive të votimit të qytetarëve, parashikosh një rezultat tillë që të parandalosh opozitën që të fitojë zgjedhjet. Zoti Brau, një ndërhyrje. Deri në këtë moment që flasim janë mbi 71.000 flet pavlefshme, duke konsideruar që procesi numërimit ende vijon, gjë që rrjedhimisht na bën mendojnë që numri i këtyre fletëve të pavlefshme do jetë më i lartë se sa kaq. Parashikon diçka kodi zgjedhor në lidhje me këto fletë të pavlefshme, nëse ka një numër të konsiderueshëm, një numër të caktuar, se çfarë mund të ndodhë pastaj me këtë situatë zgjedhore? Ma kanë bërë shpesh këtë pyetje këto dy ditë të fundit, por t'jemi të qartë, kodi zgjedhor nuk ka një parashikim për fletët e pavlefshme, kodi zgjedhor ka një parashikim kur qendra votimi dalin të pavlefshme, dhe që një qendër votimi dalin e pavlefshme ka një sër elementesh por që nuk lidhen me numrin e fletëve të pavlefshme, por lidhen me mënyrën se si është bërë votimi dhe se si është administruar procesin në një qendër votimi përkatëse. Dhe kodi parashikon që në momentin që një apo më shumë qendra votimi dalin të pavlefshme në një zonë caktuar zgjedhore dhe kur numri i këtyre votuesve mund të sjellë ndryshime në rezultatin e mandateve, atëherë bëhen zgjedhje sërish në këtë zonë zgjedhore përkatëse, pra në një qark përkatës. Ky është parashikimi që jep kodi. Nuk ka parashikim lidhje me numrin e votave të pavlefshme. Po, këto numri i votave të pavlefshme, a nuk çon rrjedhimisht në ndryshim pastaj diferencë mes partive, në ndryshim mandatesh, në po, nuk merret në konsideratë? Nuk merret në konsideratë sepse mund të jetë dhe vullneti i votuesit për të nxjerrë votën të pavlefshme. Kështu që nuk është domosdoshmërisht vota e pavlefshme tregus që do të ndryshonte rezultatin. Pra koti kështu e ka të konceptuar. Dje ka pasur një deklaratë të presidentit të Republikës, i cili ka thënë që do të rinumërohen votat e pavlefshme. Do të thënë ka hedhur edhe këtë ide. Tani nuk e citoj dot në mënyrë të saktë, por ka hedhur idenë e rinumërimit të një pjese të fletëve të votimit, sepse e lexova në një nga gazetat e përditshme. Si funksionon procesi i rinumërimit? Ç'a duhet ndodhi? Atëherë, ajo që detyron kodi është që atje ku ka pasur teknologji të re, pra siç është njësia 10, jo më pak se 10% e fletëve, e qendrave të votimit, numërohen nga KQZ-ja në mënyrë të rastishme, pra bëhet për të parë se sa i sakt është sistemi i teknologjisë, dhe është KQZ-ja që i hap pa një ankesë, ndërkohë që të gjithë kutitë të tjera që mund të hapen, rihapen vetëm në rast se ka ankime nga subjektet zgjedhore. Pra në qoftë se do ketë ankime, dhe unë besoj se do ketë ankime në lidhje me këto çështje, referuar dhe numrit të madh votave të pavlefshme, pa tjetër që ato mund të rihapë. Tjetër, nuk do në një shkencë të madhe për ta kuptuar se çfarë po ndodh. Gjithsej, në gjithë Shqipërinë, në momentin që flasim, janë 73.200 vota të pavlefshme, 9.000 prej cilave janë Elbasan. Pra, mbi 10% e votave të pavlefshme në rang republike gjenden në një qark, ku janë kapur makina me karta, ka pas probleme me procesin, ka pasur konflikt dhe kështu me radhë. Është me të vërtetë domethënë interesante për të parë gjitha kjo. Duke qenë se është një proces që administrohet për herë të parë si me teknologjinë e informacionit, po ashtu dhe me sistemin me votë parapëlqyese, aq më tepër ku kemi pasur edhe shumë denoncime si gjatë periudhës fushatës zgjedhore, po ashtu edhe gjatë ditës së zgjedhjeve,
Pa tjetër që është shumë e rëndësishme për të ndjekur dhe për të hapur çdo kuti ku ka pretendime në lidhje me votat. Atëre, do bëjmë një ndërprerje të shkurtër të analizës, sapo na jofton gazetari ynë në Beratë që në Beratë ka ndryshuar rezultati, Partia Socialiste ka marrë mandatin në LSI-së dhe Blendi Klosi është së bashku me mbështetësit e tij duke fituar. Rezultati është 5-2. Këto janë momentet e fitores të arritur nga Partia Socialiste në qarkun e Beratit, ku LSI-a mbetet për herë të parë mbas qikur është formuar pa një mandat në këtë qark. Ky është gëzimi i rilindasve. Mirë, më vonë, pastaj do të kemi edhe detaje tjera në lidhje me këto zhvillime. Pra, thellohet rezultati i Partisë Socialiste nga 72 mandate, shkon në 73, ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim nga 6 mandate që u ngjit me Durrësin zbret sërish në 5 mandate. Pra, mbeten për të parë edhe kutitë e tjera të votimit që po numërohen në Tiranë, po besoj se deri nga mbrëmja do të kemi një ide më të qartë. Ndërkohë që jemi në studio me Ledio Braun, antar i Këshillit të Ankesave në KQZ, po flasim për fletët e pavlefshme dhe se si u bëhet halli tyre, po besoj se ka ndonjë zgjidhje. Këto rezultate shumë të ngushta si në rastin e Beratit që lëviz një mandat nga një subjekt zgjedhor, një subjekt tjetër me shumë pak vota, pa tjetër që do jenë dhe rastet më të mëdha të ankimimeve dhe që mund të ketë dhe ndryshimet rezultateve më të tej nga Komisioni Ankimimeve apo nga Kolegji Zgjedhor. Gjatë kësaj periudhe, në fakt, këtyre ditëve, patëm shumë edhe denoncime me video nga partitë të ndryshme, subjekte ndryshme, apo edhe personat ndryshëm, kandidate, etjerë, të cilët në video të regoj qarë që personat ndryshëm përpiqeshin që të nxirrnin votat të pavlefshme. Këto video, ata denoncojnë, akuzojnë, etjerë, deri sa të hetohen dhe nga pretendimi të kthehen në fakte, çfarë ndodhë për gjithë të periudhen? Duhet një hetimi mirëfillt? Apo ka një afat kohor të caktuar për sa kohë në cilat janë etapa që duhet kaloi i gjithë këtë proces? Nga momenti që miratohet tabela rezultateve në lidhje me zonat zgjedhore, subjektet zgjedhore dhe palët e interesuara kanë drejt të bëjnë ankim, dhe në ankim patjetër që merren parasysh të gjitha provat. Dhe duhet kemi parasysh që si në qendrat e votimit, po ashtu pra në çdo qendër votimi dhe në çdo KZZ, procesi është monitoruar gjithë kohës me kamera dhe gjitha këto do të shërbejnë si prova në momentin që do ketë pretendime në lidhje me votim çumfisht, në lidhje me votus që kanë votuar në emër të një votusi tjetër, këtu do të përfshihen dhe shenjat e gishtrinjve që janë lënë në sistemin e identifikimit biometrik, po ashtu dhe në grupet e sa i përket grupeve të numërimit, çdo KZZ monitorohet gjithë kohës dhe do të vihet re nëse ka pasur manipulime gjatë procesit të administrimit zgjedhor. Dhe duhet kemi të qartë diçka që çdo flet që është numëruar këto ditë është e regjistruar me video. Videot janë të ruajtur dhe ato patjetër që mund të analizohen si nga çdo subjekt zgjedhor në mënyrë që të përgatisë ankimet pranë KQZ-s, po ashtu edhe nga çdo palë tjetër interesuar që mund të bëjë ankime në lidhje me këto me procesin e administrimit. Pra, e mira e këtij procesi është që çdo gjë është e ruajtur, çdo gjë është transparente. Dhe pa tjetër që ankimimet do të cilin edhe daljen pa të gjithë problematikave. Jo, ka raste të shumta denoncimesh, por që tani për tani, ashtu që kemi funksionuar dhe imësot, janë raste denoncimi në rjetet sociale, në i konferencë shtypi dhe në media. Por të kjo funksionon këshu. Kjo do të thotë që procesi, nëse mund të konsiderohet i manipuluar, se fjale madhe, manipulim, duhet parë në qënë momentin kur lindi, jo në ditë në zjedheve, kam përshtypje në. Pa tjetër, shumë rëndësishme, unë shpesh herë në deklarimet mija publike, kam thënë që për mua pjesa kryesore e cënimit vullnetit votuesit është para momentit që i hedhë kutin në fletën e votimit. Në gjitha do denoncimet që janë bërë për karta identitetit, marra, për dhënje parash, për shantazh,
për presion me vëndë punët, gjitha këto të sënojnë vullnet në votusit. Pra, vota ti mund tjetë krejtësisht e vlefshme në kuti dhe tjetë administruar nga të gjithë administrata e Komisionit Qendror në mënyrën më të lishme të mundshme, por në fund fare nuk përfaqëson realitetin. Dhe ne sot në kod penal kemi vepra shumë të rënda penale në lidhje me procesin zgjedhor, por këto janë, kjo është detyrë e prokurorisë dhe e SPAK-ut. Ka një gjë shumë interesante, mund të diskutohet në anën juridike, që në momentin që opozita doqi mandatet, ata u zëvendësuan nga deputetet që ne i quajtëm pastaj opozita parlamentare, dhe të cilët u përdorën nga shumica në pushtet, kandidat në listë shumicës. U përdorën në hapur. Por, në tjetën kohë, ka një padinë gjykatën kushtetuse për vlefshmërinë e mandateve të tyre. Dhe gjykata kushtetuse ende nuk ka marrë një vendim për këtë çështje. Tani, nëse mandatet e tyre dalin pa vlefshme, çfarë bie të ndodhë me Shqipërinë, sepse ata kanë ndryruar kushtetutën? Nëse referohemi, Shqipëria nuk ka një vendimarrje të tillë gjykatës kushtetuese, por nëse referohemi vendimarrjes gjykatës kushtetuese të Kosovës në lidhje me mandatin e një deputeti që kishte ndikuar dhe në ligjmër, edhe në miratimin e ligjeve, e konsideroi si ligjet, pra të gjitha që janë miratuar kur ai ka qenë pjesë e kuvendit, i konsideroi të ligjshme sepse do të cënonin parimin e sigurisë juridike. Kështu që edhe në Shqipëri besoj njëjti fat do jetë, çfarë është bërë me... Nuk besoj që reforma në drejtësi ka prodhuar gjykatës kaq të fuqishëm. Pra, po të vesh re gjykatën kushtetuese, ka shqyrtuar 10 çështje deri tani, dhe nuk ka shqyrtuar këto çështje që do ishin me interes, si që janë zgjedhjet e të votimet e vitit. Tre janë çështjet janë me interes shumë të madh politik dhe publik. Mandatet e këtyre deputetve, vlefshmëria e tyre, zgjedhjet vendore, janë të vlefshme apo nuk janë të vlefshme, dhe pa dyshim çështja e teatrit. Domethënë këto janë dy. Dhe unë bëj mend që kur morën detyrën, thanë që çështjet nuk do t'i gjykojmë mbas datës që janë depozituar në gjykatë, por mbas të prioritetit. Kështu që e marrim as 10 vjet, si puna e fitonte çështjen e gjykatës kushtetuese dikur ish prokurori i përgjithshëm, po ndërkohë ishte punonte prokurori tjetër. Angel, ne sot kemi akoma në gjykatë të Dibrës, gjykohet çështja e zgjedhjeve të Dibrës. Po, pra po. Pra, në ditën e djeshme patëm ndoshëm raportin e partë të vëzhguesit misionit OSBE Odir dhe ndër të tjera e përgëzon të Komisioni Qendror të Zgjedhjeve për punën e bërë dhe për ballimin e gjithë situatave në këtë momente, u vë fokusi tek identifikimi biometrik etj. Edhe pse pati në fillim disa paregullësia apo vonesa, por i gjithë procesi i votimit të paktën kaloi i qetë. Do ndalem pak tek aplikacioni i KQZ, i cili u sulmua. U tha kjo nga kreu i Ilir Janci Libashi, kreu i KQZ. Në fakt, u sulmua për shkak të sistemi, teknologjisë dhe janë, mund të themi, gjëra që ndodhin, apo u hakerua me qëllim për të ndërhyrë në të dhënat e KQZ? Në të drejtën, unë nuk t'jap dot një përgjigje për këtë çështje, sepse kjo i përket Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve dhe administratës KQZ-s, dhe nuk di të them çfarë ka ndodhur me aplikacionin. Kështu që besoj që është një pyetje. Sepse kjo ka sjell problem pastaj në rifërsimin e dhënave, solli problem në rifërsimin e dhënave. Ende nuk e kemi të saktë sepse varet nga raportimi që kanë bërë qendrat. Por e vërteta është nuk mund të japun një përgjigje për këtë. Me shumë dëshirë do të isha përgjigjur, por nuk kam informacion dhe nuk mund të jap përgjigje për këtë pjesë. Lidhë, falenderojmë shumë për praninë në studio. Faleminderit. Faleminderit ju.